A ishte një gabim njerëzor, pra njerëz jemi, gabojmë, edhe dim që të kërkojmë ndjes, temi, gabuam dhe kërkojmë ndjes. Në Kur'an, ndjesa është akti më i lartë të drejtuar Zotit pas pendimit nga një gabim. Ndaj Imam Ahmed Kalaja kërkon falje ndaj çdo besimtari dhe komuniteti fetar që shpreku në videon e publikuar në rrjetet sociale, ku bashkë me futbollistin e kombëtarës Andi Lila, ironizojnë priftërinë dhe rritet e besimit ortodoks. Edhe është një ndjes shumë e ndjer, jo një ndjes për syefaqe. E unë ndjej, dhe më thonë që ka qenë diçka që nuk duhet kishtë ndodhur, po ja që ndodhi. Për të qetësuar ujrat e trazuarat të tolerancës fetare për të cilën promovohet vëndi ynë, Hoxh Kalaja thase edhe besimtarët, apo njerëzit që predikojnë besimin, gabojnë. Hoxha apo imam është njëri në fund fare dhe gabon. Dhe domethënë burrnia është që njëri thotë gabova, kërkoj ndjes, kërkoj falje. Video prodhoi reagime edhe nga ana institucionale. Është shumë normale, domethënë komuniteti musliman shqiptar është shumë i ndjeshëm në këtë tematika, po ashtu edhe kultet janë të ndjeshëm në këtë tematika. Thotë se ka biseduar me futbollistin Andi Lila dhe sot e përgëzon për hapin e hedhur nga ai, ku ka kërkuar falje në Greqi në praninë të priftit të maskim. Unë kam betur i shokuar nga sjelljet e shqiptarve dhe kam betur i mahnitur me sjelljen e metropolitit Janinës.